Mirëmëngjes, përshëndet edhe për gjithë shikuesit nga Onan Dekap Gjiu, mirë se vini në transmitim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mirë se në sotë në emisionin Shtypi ditës diu. Deri në orën 9 jemi së bashku, do të kemi si çdo mëngjes të njëjemi me titujt e sort gazetave për sot, do të komunikojmë se edhe kontemps së ditës, jo vetëm edhe lëvizje mjeteve patjetër me interes mbi gjitha që sot është pas një ditë pushimi, është rikthyer ose rikthehet në punë administrata apo edhe shkollët, plus që ka edhe rishëshiut pak deri në këto momente. Nisim pasurin e shtypit së pari, shohim çfarë shkruhet në gjithat përditshme që kanë mbritur në redaksin në numrin e kësaj të enjteje për datën 2 maj të vitit 2024. Me gazetën Panoramës së pari, mbrojtja e mjedisit Ferrokromi, Rama ka deklaruar pra kryeministri 2 milion euro investim dhe rritje pagash. Pra, 2 milion euro investim dhe rritje pagash, menaxhimi. Në ditën ndërkombëtare të punëtorve, nisi dje funksionimin investimi i ri në impiantin e ferrokromit të Albkrom Elbasan, fal të cilit sigurohet respektimi të gjitha standardeve mjedisore dhe sociale si detyrimi të gjitha sipërmarrjeve që të mbrojnë nga ndotja hapësirën e përbashkët. Kompania ka investuar 2 milion euro për të ndaluar emetimin e CO2-shit. Kryeministri Edi Rama tha se sipërfaqja e mbrojtur e Shqipërisë është rritur nga 17% që ishte kur e morën këtë detyrë në 22%. Faqja 9 mund të lexoni ndoshta më tepër se kaq. Presidenti Bega i takon arbëreshët në komunat e Kozencës. Faleminderit që trashëgoni gjuhën shqipe. Arbëreshët Begaj, shembull i rrall i ruajtjes së identitetit, historisë dhe gjuhës. Shoqërohet edhe me fotove në faqen 4, mund lexoni aktivitetet e takimit të presidentit Begaj pra me arbëreshët. Ecim më tej, pikpyetjet e ngjitjes së bukuroshës Balluku, newsbomb.gr, pra media greke, nga ndihmës e shtëpiake në Greqi, sot komandon tenderat publik. I përfshirë në pastrim parash, media greke deklaron në Berberi, krahu i djathtë i Ballukut, shfaqje për krahësaj në të gjitha projektet e mëdha rrugore. Mirë në fotë është ministrja Belinda Balluku dhe Evis Berberi, ish kreu ish drejtues si autoritetit rrugor shqiptar. Amnistia u amnistuan 100 të korruptuar. Partia Demokratike kërkon interpelancë me Ulsi Manjen pra me ministrin e drejtësisë. Të përndjekurit aplikimi për dëm shpërblimin deri më 16 maj, emrat e trashëgimtarve mund t'i lexoni në faqen 10. Nderimi për poetin Lefter Çipa, një jetë kushtuar polifonisë shqiptare. Kalojmë në rubrikën dosjer historinë nga doktor Uran Butka mund t'i lexoni. Ta marrim pushtetin me forcë. Si reagoi Mitat Frashëri pas urdhrit të Enverit më 9 shtator të vitit 1943? Ballin duhet ta likuidojmë pa mëshirë. Më tepër lexoni në faqet 16-17 që është hapësira e rubrikës dosier historisë. Së fundmi shkurtimisht me opinionet e ditës nga Xhevat Mustafa, keni mundësi lexoni opinionin me titull Shtet për popull apo për mbret dhe oborrin e vet. Ikte mali me gropa është opinioni nga Edison Ypi. Mirë, këto ishin gjitha zhvillimet dhe materialet nga gazetën Panorama në numrin e kësaj të enjteje. E lëm pas këtë të përditshme dhe fokusohemi me gazetën Tema. Në fotën kryesore të gazetës Tema janë kryeministri Edi Rama dhe kryetari Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj. Çfarë ka ndryshuar nga Rama ik tek Veliaj ik? Në faqet 4 dhe 5 mund të lexoni më tepër gjithë këtë zhvillim. Monika Kryemadhis pastrohet nga kryesia e Partisë së Lirisë. Ilir Meta i fiksuar me besniken e tij të re Erisa Xhixho, i dua fotot e saj në çdo kat të partisë. Ato e kanë përzën nga Kosova, Baton Haxhiu replikon me Erjon Veliajn, bashkë jemi takuar veç 3 herë dhe s'të kanë kërkuar gjë. Reagon Veliaj, duan të kapin ndo një vil a zarf tjetër pasi janë bërë lutës në kazino. Historia e trishte kulakut nga Butka e Kolonjës, pasi më njoftuan se një vëllak ishte vdekur dhe unë u kërkova që të merrja trupin e tij për ta varrosur, ata më thanë se ai nuk kishte mbaruar.
mund të lexoni në faqet 10-11, Befas nga burgu i Vlorës na erdhi një letër. Ishte viti 1972, niste në Arëfej Haxhi Hasanasi nga fshati Butk i Kolonjës, historinë e vëllait të tij Hajrullah Hasanasi. Mirë, kjo është rubrika dosier, në të njëjtën hapësirë në faqet 10-11, kush ka dëshirë për të lexuar vetëm këtë rubrikë, shkon në këto faqe në gazetën Tema. SPAK, amnistia penale, shkurtoi dënimin e 10 zyrtarëve të korruptuar. Antena brenda familjes Mulit i duket interesant propozimi për fotot e Erisa Xhixhos në shkallët e partisë së Lirisë. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë, lezhianët më kursimtarët, korçarët thyejnë mitin. Opinionet e ditës nga Merobaze mund të lexoni, 1 maj i sipërmarrësve të turizmit shqiptar. Artan Lambe shkruan mrekullia e rilindësve. Dhe nga Afrok Çupi, një intervist që nuk do përgjigje për shkak se është e qartë. Opinionet e ditës do të kemë mundësi të shohim më konkretisht në pjesën tjetër të programit, siç bëjmë çdo ditë. Ndërkohë, nga gazeta Tema, kalojmë gazetën e Radhës edhe zhvendosemi për të hedhur një sy me gjithçka pasur të fashën e parë patjetër në gazetën Dita. Pra pas skenat e Molotovit, detaje dhe analiza. Pra jemi në ekran duke pozicionuar gazetën pra pas skenat e Molotovit. Projekti i fshehtë kundër Bashkisë të Tiranës, skifterët e PD-s dhe një sy i shkelur ndaj rrymave të nëndhëshme e kundërthënëse në Partinë Socialiste, cilët janë dy emrat drithërues të majtë, viktimat të dekriminalizimit, që Berisha po i kursen për arsyet tjera. Ustalarët Abra Kadabra dhe të pathonat e kryqëzatës për dobësimin e veljet në Partinë Socialiste, ndarjen mes tij dhe Ramës dhe defaktorizimin e SPAK-ut, teknologjia e puthjes ku ke përshtyrë dhe cili është pasardhësi i mbretit që synon të firmos listat për deputet, në vitin e largët 2029. Lexoni më tepër në faqet 23, pra pas skenat e Molotovit. Vjojmë betëmi në gazetën Dita. Dyshohet se fshe pasuri të metës, SPAK hyn për kontroll në vilën e gazetarit. Agjentët e byrosë hetimit në kodrën e diellit, detajet, blogeri i njohur që përflitet se ka bashkëpunuar bashkëjetuar në këtë vilë me djalin e ish presidentit Mejdani dhe më pas me gazment Bardhin, thotë se vilën 320.000 euro e ka blerë me kursimet nga tekstet e këngëve. Mirë, mund të lexoni faqen 5 më tepër. Analiza sektori turizmit nuk po gjen dot pastrues as me pag 1.000 euro në muaj. Pra, edhe njërë sektori turizmit nuk po gjen dot pastrues apo sanitar, as me pag 1.000 euro në muaj. Vjoj me gazetën Dita. Enigma e priftit serb në spitalin e Hysni Kapos dhe generali UDB-s nga Shishtaveci. Arkiva, rëthimi i truprojës që shoqëroi Kapon në spitalin e Parisit, nga ku nuk u kthye më i gjallë. Fotot e ralla të kthimit të trupit në Shqipëri dhe miku serbi doktorit që zhdukej fundjavave. Në këto momente një material që ka të bëjë me skemën e pensioneve, ndryshimet, reforma, ekspertët propozojnë formulën se si mund të rriten pensionet e ulta. Mbështetja e qeverisë nga buxheti duhet të jetë e shkëputur, pra jashtë skemës së pensioneve. Në brëndësit gazetës Dita nga Artan Duka, në mos të dyshuar dëshmitar. Nga Bedris Lami më lexoni, Ali Ahmeti, qytetar në Deri në Tiran. Rubrika shëndetit, çfarë ndodhë nëse flem të uritur. Mirë, përfundojmë edhe me gazetën Dita. Gjitha zhvillimet që pasuroshin në këtë përditshme faqen e parë i pa me vëmendje dhe kalojmë këto momente në gazetën Shqiptare. Shkojmë gazetën Shqiptare së pari me kryartikullin Media Greke, si u ngrit balluku nga pastruese në Greqi në zëvendës kryeministre. Newsbomb.gr,
bashkëpunëtori Evis Berberi, ju arrestua për korrupsion. Portali grek, shumë pikpyetje ngritja e Bukuroshës nga ndihmës e shtëpiake në numrin 2 të qeverisë. Nuk zbatohet vendimi për t'i paguar 50 milion euro kompanisë aktor. Merë, këtë zhvillimër të shëgjurëm i fotër, zvëndës kërëministria Belinda Balluku dhe është një faksimile e artikullit në fjale medias apo portalit grek. Zhvendosemi në pjesën e sipërme me opinionet e ditës. Nga Fatos Qoqoli mund të lexoni profesionet e lira dhe detyrimi ndaj shtetit. Skënder Minxhozi shkruan për socialistin e djathtë Edi Rama, një opinion ky që në fakt e kemi parë në gazetën Tema edhe ditën e djeshme. 500 lidhje nepotike tek tatimet dhe doganat, Ilir Meta deklaron, po bëhet hataja, do të çrënjosim këtë fenomen. Do të ndalojmë shpopullimin e vendit, kreu i Partisë Lirisë, ose më sakt presidenti Partisë Lirisë, rilindja vdes për pak dogan, ashtu si Jovan Bregu për pak magazin. Opozita, Sali Berisha, qeveri teknike dhe rikthimi opozitës me fitore në pushtet. Prokurorie e posaçme, amnistia penale uli dënimin e 10 zyrtarve të korruptuar, Birn, si pas ekspertve u cënua reforma në drejtësi. Vendimi, flak në det, arrestohen me urdhër të spake dhe 3 pjestar të tjerë të baronit të drogës Gëzim Çela. Protesta, nuk ka arsim cilësor pa mësues të mirë paguar, arsimtarët protestojnë për një majin, kërkojnë 2 fishim të pagave. Dosjer nga Fatos Veliu, Vito Kapo, në 42-shin fillova mësuese në fshatin tim në Nivan të Zagorisë. Dokumentet ishtë përndjekurit lista e re me emre dhe përfituesve. E përfundojme dhe gazetën shqiptare, e kalëm këto mente me gazetën Telegraf që është e radhës. Shumë s'parë, zhvillim kërësor në gazetën Telegraf, Bashkimi Evropian deklaron, SPAK dhe organet e vetingut nuk do të rikandidojnë kur mbaron mandati. Redhe njërë BE, SPAK dhe organet e vetingut nuk do të rikandidojnë kur mbaron mandati. Bashkimi Evropian nuk e mbështet rikandidimin e prokurorëve të SPAK në përfundim të mandatit. Rekomandimi vetëm i Brukselit duket se lidhet me pozicionin e punës së këtyre prokurorëve pasi të përfundoj mandati në SPAK. Ndërsa prantarët e KPK-s, pra Komisionit Pavarë të Kualifikimit, KPA-s, Komisionit Kolegjit Posaçëm të Apelimit dhe pedagogët e magistraturës duhet të kalojnë më parë vetingun, referuar ligjit për statusin e gjyqtarëve dhe të prokurorëve. BE nuk pranon propozimin e parlamentit që problematikat mentale të KLP-s dhe të vetingut të zgjidhen nga veti institucioni, por të kalojnë në vlerësimin e gjykatës kushtetuese. Në faqen 4 mund të lexoni më tepër dhe në fakt për zvërtetës ky është një zhvillim i rëndësishëm që ne e kemi trajtuar në i moment edhe si tem dite që a duhet të kenë të drejtën e rikandidimit prokurorët e SPAK, ka një mandat 9-vjeçar, dhe kjo ka qenë edhe një nga kërkesat e Altin Dumanit, që më pas mbështetej edhe nga Lulzim Basha nga PD-ja zyrtare. Ndërsa duket sikur BE-ja ka një qëndrim se prokurorët e SPAK dhe organet e vetingut nuk do të rikandidojnë kur mbaron mandati. Ecim më tej pa humbur kohë, studentët e mjekësisë bien prej mashtrimit, miratohet në fshehtësi projekti i dytë për mbajtjen peng të diplomave me 3 vite gati protesta. Harraçi, 5 vite pas tërmetit, FSHJ-ja mbyll syt para abuzimeve me rindërtimin, parat e tenderit 20 miliard lek ikin në drejtim paditur. Flet profesor Vangjel Kici, ndër vite, shteti shqiptar ka dështuar të krijoj program për nxjerrjen e naftës, gazit e aluminit, ja pasojat. Politik, Edi Rama, Shqipëria kaloi me sukses procesin e skanimit Bashkimit Evropian. Blendi Klosi, reforma zgjedhore do t'jetë vullnet i parlamentit. Igli Hasani, nis projektin Jam Shqiptar për rinin e diasporës.
kolonjarët e vjedhur duan shkarkimin e kryebashkiakut i saj. Fletë doktor Enrico Tseko, ata që merren me fshatin në nivel të lartë të politikë bërjes e shikojnë fshatarin si vot dhe jo si subjekt. Rreth 60% e ushqimeve importohen, kjo është rënim për ekonominë dhe agrobiznesin. Tirana, qyteti numër 1 për turizëm dhe pastërti. Kryebashkiaku Erjon Veliaj merr pjesë në ceremoninë pranë liçenit të Farkës për mbylljen e sezonit të mbjelljes të mbi 104.000 pemve. Nga tetori 2023 dhe deri më sot kemi dyfishuar sasinë e pemve në Fark, duke i dhënë qytetit të Tiranës gjysmën tjetër të mushkërisë. Mbetemi telegraf me zhvillimet e fundit, vijojmë me rubrikën sociale. Kaos për dokumentat me vulën në Ilbenia, bizneset paguajnë miliona lek. Pushtetarët dhe oligarkët që fshihen pas tecit në Roskovec. Mozaik dhe aktualitet, kaos i kadastrat centralizon veprimet, zvarit problemet e qytetarve, mjekësisit parandaloni alergjin e syve dhe faktorët që i rezikojnë gjatëstinë së nxet, ja pijet që ulin rezikun e artritit. Ilirian Luri, violinisti, familia Bajo, kthehet në shtëpi. Ja skenografia, Fitim Qaushi, 80 vjetori dëshmori gjirokastrit të lanç Asim Mero. Opinionet e ditës nga profesor doktor Bajram Begaj, president i Republikës Shqipërisë mund të lexoni, kultura dhe tradita popullore arbëreshe si vlera të lirisë. Është të temi një nga fjalimet apo nga fjalet që ka mbajtur presidenti Begaj në takimi me arbëreshet dhe Ilmi Qazimi shkruan marrëzia e projekt ligjit për lindjet. Lëm pas edhe gazetën Telegraf, përfunduam edhe këtë të përditshme fakt me gjitha zhvillimet që pasuroshin në faqen e parë, një numër i konsiderueshëm i materialeve, kjo edhe për shkak të faqeosjes, dhe zhvendosim së fundmi në Panorama Sport. Me futbollin në vend, grekët duan Magetin, Rama, Partizani, Blind. Panathinaikos pëlqen me sfushorin senegalez, Demat mund të shesim në verë, drejtori kuq, Stoli Yn sfidon titullarët të çfarë u thash lojtarve. Jani Kaçi, Skënderbeu më i fort se sa Tirana dhe Dinamo. Propozimi legjendës korçare për FSHF-n të mos rrëzohet asnjë skuadër këtë sezon dhe të shtohen 2 ose 4 të tjera në superiore. Angelo Sina shkëlqeu kundër Milanit, portieri i Olympiakosit vishet kuqezi, bëhet fjalë pra për një futbollist të moshave. Sulmuesi Mirto Uzuni i preferuar Las Palmas bën gati ofertën, do të mbetej po në La Liga. E donte Mainzi, Tirana refuzoi 200.000 euro për Jordi Jakun. Sajmir Patushi, vllaznia gaboi me trajnerin Osmani, ishme sfushori kampion. Nuk çuditem me këtë lëvizje, por kanë shanse për trofeun. Replika për arbitrat, Gorea paguhen nga ne dhe Bërtasin të deklarojnë pasurin. Volejboll meshkuj, Partizani dominon Tiranën, titulli me finale të pestë. Së fundi zhvillimin nga futbolli europian, duke filluar me UEFA Champions League. Dortmund i feston në të parën, PSG-ja ngec tek shtyllat. Borussia Dortmund Paris Saint-Germain 1-0 mbrëmjen e djeshme, të martën Bayern Munich Real Madrid 2-2, mbrëm pra Dortmund PSG 1-0, ndeshjet e kthimit luhen më një herë pra javën që vjen, të martën dhe të mërkurën që vjen, më 7 maj pra të martën PSG-ja pre Dortmundin dhe më 8 maj të mërkurën në javës ardhshme Real Madrid Bayern Munich, finalja e Champions League e këtij edicioni në 1 qershor 2024. Pra që do thot të mërkurën e ardhshme, mësojmë edhe çiftin finalist të këtij edicioni në Champions League. Real Madrid, Vinicius Rodrigo, dyshe dashurie në Champions. Gjermanët kryqëzohet Kim, pra mbrojtësi Bayernit Kim Min Jae, Müller, ja ku shfrymzoi Bayernin. Mercato, Milani, duel me Juventusin për Joshua Zirkzee.
Me zhvillimin nga futbolli europian, përfunduar nga zëdhën Panorama Sport dhe përfunduam gjithë pasurin e shtypit për ditën e sotme, numrin e kësaj të enjtë e për datën 2 maj të vitit 2024. Në pak publicitet, shkëputemi këto momente, rikthehemi më njëherë.